Mirëdita. Sot është dita e historisë. Jo vetëm e 20 shkurtit të vitit 1991, por po kaq e 20 shkurtit të vitit 2026. 20 shkurti i vitit 2021 solli pranverën e demokracisë, solli çlirimin e Shqipërisë nga kulti më mizor që shqiptarët kishin njohur në tërë historinë e tyre. 20 shkurti i 2026-ës do të sjellë pranverën e re, do të sjellë përmbysjen e hajdutit më të keq, më të pamëshirë, që shqiptarët kanë njohur në tërë historinë e tyre. Ndaj dhe jam këtu për të ftuar çdo qytetar shqiptar, çdo opozitar, qytetar të të gjitha bindjeve, të të gjitha besimeve, pavarësisht se çfarë mendimesh, opinionesh, kritikash, pakënaqësirash, objeksionesh që mund të kemi për njëri-tjetrin, të bashkohemi të gjithë kundër kësaj të keqeje që po shteron lëndën tonë kombëtare, kombin tonë, po shkatërron Shqipërinë. Sot është një ditë që çdo qytetar të shprehë zemërimin e tij në sheshin e dinjitetit, e guximit, e misionit. Ndaj dhe edhe një herë ftesa ime për mbarë shqiptarët, në një uragan të fuqishëm që Tirana nuk e ka parë nga 91-shi, të bashkohemi, të bashkohemi për të firmosur së bashku fundin e këtij regjimi dhe fitoren e të ardhmes sonë, fitoren tonë. Faleminderit. Berisha, pak orë para tubimit, policia e shtetit ka njoftuar se nuk e merr përsipër zhvillimin e tubimit për shkak se mund të ketë akte dhune. A keni një koment dhe a mund të na zbuloni sot në këtë ditë simbolike të fortë për Partinë Demokratike, do ketë ngujim në shesh apo jo? Komenti im është ky. Narkopolicia të ruajë, të ruajë, të kryejë detyrat se zyrtarët po arratisen, po ia mbathin. Po ia mbathin. Si minjtë. Çfarë mendoni ju se janë arratisur vetëm, është arratisur vetëm Agaçi? Janë arratisur dhjetra të tjerë. Një komshi e Lubisë më thotë ka 3 ditë që nuk vjen në shtëpi. Unë nuk them se është arratis. Por komshia se s'e shef, shpreh shqetësim. Ku është, thotë? Sikur jam unë komshi i tyre. Pra, po, po, absolutisht. Pra, kjo është preokupimi. Sidoqoftë, sidoqoftë, i bëj thirrje organit të akuzës të bllokoj provizorisht të gjithë pasaportat e zyrtarëve që kanë dosjen në SKAP. Pa përjashtim. Sepse largimi Absolutisht kudo që shkojnë do t'i gjejmë. Por është një akt shumë, shumë, shumë i turpshëm. Ia mbathi Agaçi, ia mbathi Agasi, drejtora që s'jua di emrat, ka një fugë masive nga administrata. Përsa i përket asaj që thonë ata, rendin protesta është paqësore. Ne organizojmë vetëm protesta paqësore. Dhe ne e kemi platformë këtë. Se po të donim ne, po të mos e kishim, nuk thonim ne protestë paqësore. E ke dëgjuar nëpër takime më thonë mua, pse e thua paqësore? E them se e kam bindje unë atë. E kam platformë atë. E kemi platformë ne. Ne jemi opozitë demokratike. Opozita nuk ka banditë siç ka të tipit Proda dhe Sokol Bizhga. Nuk ka në gjirin e saj kriminelë si ata. Trafikantë, vrasës. Ndaj dhe ky është një akt provokacioni i rëndë i tyre që nuk ka asnjë asnjë impresion. Opozita do të vazhdojë gjer në fitore të plotë dhe këta minj që po ikin do të kapen kudo që të jenë. Ja u them unë. Ja u them unë. Se të vjedhish 13 vite qytetarët shqiptarë dhe momentin kur merr vesh se lëshu fletarresti ia mbath dhe ikën. Absolutisht. Së pari, korrupsioni do shpallet krim i rëndë. Së dyti, së dyti, largimi do shpallet një krim që dyfishon dënimin, në mos trefishon dënimin. Çka do thotë do kalben gjithë vitet e mbetura të jetës në burg për këtë largim që bëjnë. Po. Mora përgjigje do ngujoheni sot në shesh, do qëndrojë protesta e opozitës? Skenari është atje. Do jeni aty dhe do, do ta ndiqni me, me, me shumë vëmendje. Lajmëruat protestë paqësore, do thotë që nuk do keni molotov për të hedhur sot në protestë? Tani, këto që thoni ju, këto janë, nuk i organizon Partia Demokratike. Pse shifni ju ato inskenimet e Ilirian Prodës që i, i, i pregatisin në zyrat e policisë dhe japin si foto, nuk i han kush ato. Protestën e fundit ishin policia që hidhte mjete piroteknike kundër opozitës. U kap ajo me filma. Me filma u kap. Kishte edhe eksponent Partisë Demokratike bashkë me disa persona të jo cilët... Jo eksponent, asnjë eksponent. Nuk keni hedhur molotov? Kishte ndonjë njerëz të zemëruar që hidhnin ndonjë shashka, ndonjë fishekzjarr, ajo është punë tjetër, por nuk ishin asnjë nga eksponent. Pra ju distancoheni nga çunat e molotovit? Urdhëroni? Ju distancoheni nga ata persona që hedhin molotov në protestën tuaj? Ne kemi protestë paqësore, kjo është. Çfarë do të ketë ndryshe kjo protestë nga protestat e tjera të opozitës, zoti Berisha? Do jeni aty dhe do t'i ndiqni vetë risitë e saj. E kanë në dorë qytetarët. Zoti Berisha, ndërkohë që ju sot protestoni në Tiranë, kryeministri Rama ndodhet në Uashington. Si e patë ju takimin e djeshëm në Bordin e Paqes, edhe me presidentin Donald Trump, me të cilin pati jo vetëm një shtrëngim duarsh, por edhe një bashkëbisedim? Edhe një herë? Si e patë ju dje takimin e kryeministrit Rama me presidentin Trump? Siç e panë gjithë shqiptarët. Siç e panë gjithë shqiptarët. E panë. Kaq mund të them. Dakord. Nuk kishte, atë mund të them. Ishte takim ndërkombëtar i Bordit të Paqes, Shqipëria në hallin e saj të madh, nuk kish me kë të përfaqësohej, masi harami është skllav i Edi Ramës dhe nuk ashtu. Shkoi Edi Rama dhe ju e patë vetë. Ju e patë vetë. Domethënë, i keni vetë parasysh njoftimet që kishte bërë përpara e përby, që këtë këtu, aty, e kështu, ashtu, e patë vetë. Pyetje tjetër? Pret shumë pyetje. Me 20 shkurt, 91-shit keni rrëzuar shtatoren e diktatorit. Sot kë do rrëzojë Partia Demokratike, për shkak se ashtu sikurse tha dhe kolegu, Edi Rama nuk ndodhet në zyrë. Enver Hoxha ndodhej në varr kur ne e përmbysëm. Enver Hoxha ndodhej në varr. Po rrëzuat shtatoren, sot kë do rrëzoni? Ne faktikisht përmbysëm përmbysëm regjimin e tij atë ditë. Shtatorja ishte një simbol i atij regjimi. Kurse është s'është pse ia mbath Edi Rama, qytetarët e shohin vetë përmbysjen me sy të tij. Edi Rama shpresë nuk ka më. Iu dogj e gjithë, iu do, thashë, minjtë po ikin nga anija që po mbytet. Nuk ka. Po ikin minjtë. Zoti Berisha, ju gjithmonë jeni diskret në skenarin e protestës, por duke qenë se një ditë më parë nisi dhe muaji i shenjtë i Ramazanit, a do ketë, a do zhvendoset këtë herë protesta në dyert e parlamentit aty ku fare pranë ndodhet xhamia, apo do kemi një dinamikë tjetër, do kemi një zhvendosje tjetër? Edhe një herë për të gjithë agjëru, të gjithë ata që agjërojnë, nderimin dhe respektin tim më të madh. Dënoj me forcën më të madhe pushtimin e vakëfit dhe të xhamisë nga banditë me uniformë dhe kërkoj që njeri prej tyre të mos shkelë në territorin e vakëfit dhe të xhamisë. Protestuesit Absolutisht, përveç nderimit më të madh që kanë ata që falin namazin në xhami, nuk mund të kenë asgjë tjetër. Ata që hyjnë me uniforma, ata që përdorin territorin kundër protestuesve paqësorë, ata në ferr do përfundojnë. Në xhenem. Atje e kanë vendin. Ata kryejnë një akt dy herë më të rëndë. Prandaj, ne u shprehim respektin më të madh. Se çfarë bëjnë banditët, atë ne nuk, nuk është përgjegjësia jonë. Por ne do i çlirojmë shqiptarët edhe nga këta banditë. Zoti Berisha dhe një pyetje të fundit, nëse Parlamenti nuk heq të hënën imunitetin e Belinda Ballukut, ka opozita një plan rezistence dhe kundërvënie? Faleminderit. Kryengritja paqësore nuk është për Belinda Ballukun, është për Edi Ramën. Duhet të jemi të sinqertë. Jo mo se nuk mund të populli është ngritur kundër Edi Ramës. Lubia është thjesht një sekretare e tij. që ka zbatu urdhrat. Rama ik, ky është kryemotivi i kryengritjes sonë paqësore. Ky është. Ndaj dhe që në fillim ne kemi bërë këtë, këtë përcaktim. Besoj se është kështu apo jo. Ajo përdoret si mburojë nga Rama, sepse e din që fill mrapa është në është në në radhë. Në radhë. Ju e dini besoj. E dini këtë. E dini çfarë ndodhi me korridorin 8? E morët vesh. U përmbys çdo projekt, çdo plan, brenda 24 orëve. Ishte parashikuar mikpritëse Lubia. U refuzua në unison. Nga partnerët dhe vendet tjera. Dhe e mori Spiropali. E patë ju lubinë të ishte në atë takim? Ha. E patë gja, ishte për, trans, për korridorin 8, për transportin. A i keni parasysh vizitat e saj që sa herë ka shku në aksin Elbasan Librazhd ajo e veshur me kostumin e ndërtueses? A e keni pa? A ishte gjë aty? Ku ishte? Prandaj komshia më çon mesazh mua. Ku ishte? Ja pra, mediat, a nuk janë këto që duhet t'jua thonë shqiptarëve? Po duhet marrin vesh nga komshit. E po këtu është problemi. Do ketë do ketë novitete. Edi Rama edhe atje ku ishte. Edhe atje ku ishte. Mendoni ju se nuk kishte mesazhe, nuk mori mesazhe. Absolutisht. Sigurisht, seanca kryesore nuk ishte për te, për problemet, ishte problemet e po në korridore ka marrë gjithë mesazhet ai. Me dëshmitar Ervin Demon. Tani kuptojeni vetë ju. Ervin Demo dëshmitari. Asnjë tjetër, eh? Delegacioni përbëhej nga Edi Rama dhe Ervin Demo. Pse hetojeni? Mirupafshim.